pavarësisht fesarit, gjyqtarët gjejnë kohë të prekin tema të nxehta. Përveç gjyqtarëve, ato të cilat nuk kanë munguar në këtë reality show, kanë qenë tema të nxehta që ata vetë zgjidhin për të diskutuar me njëri tjetrin sa herë që mbledheshin në grup. Ishte Wendy e cila e hapi si temë diskutimi një çështje shumë të prekshme edhe nga publiku, duke thënë se ka kërkuar të martohet me dikë vetëm për dokumenta. Por si një pyetje provokuese, Wendy ngriti këtë temë edhe për të dëgjuar mendimin e konkurrentëve të tjerë. Por me sa duket, kjo temë ndezi sërish debatin mes tyre, ku secili shpreu mendimin e vet në lidhje me këtë temë tepër delikate. Ky është një fenomen që ndodh në vendin ton e këtë mendim e mbështeti edhe Proisi me anën. Por ndryshe nga Ana, e cila nuk është dakord me këtë fenomen, Proisi u shpreh se e mbështet dhe nuk është kundër kësaj zgjedhjeje. Ndërkohë, mendimi i Anës i bashkohet edhe Jona, duke u drejtuar Wendit me pyetje të tjera për të gjetur një përgjigje më të saktë. E pyetur nga Ana nëse ishte pro apo kundër këtij fenomeni, Irma me zë të lartë pranon se është pro këtij fenomeni dhe ndryshe nga Wendy, ajo do martohej për dokumenta vetëm në Londër. Por deklaratat e Irmës, ku shprehej se ajo vlen të mbash çunat shqiptar, nxehu Froisin duke i dalë në mbrojtje djemve shqiptar dhe duke i u kthyer Irmës me tone paksa të ashpra. Është vërë re se gjithmonë mbledhjet në grup krijojnë debat mes tyre, kështu ndodhi edhe me njoftimin që Andueli dhe Levina dhanë për grupin. Një provokim se për të shkuar në lokacionin tjetër do duhet të ngjisni sërish malin, bëri që të testojnë më tepër situata. Nga eksperjenca e kalimit të malit nga Thethi në Valbon, një kalim një i lehtë ngriti në këmbë shumicën e konkurrentëve, duke mos pranuar këtë fakt. Ishte Ana e para e cila refuzoi më njëherë këtë vendim, duke u bashkuar edhe Froisi me Irmën dhe Wendin. Konkurrentët ran prej provokimit dhe lojë sa duelit dhe Levinës. Por çfarë kishte vendosur Silvi fort për mënyrën e lëvizjes së tyre për të shkuar drejt lokacionit tjetër, që ishte xhiri i Gramës, betet për tu parë.